Gjermania luan një rol kyç në industrinë e aviacionit për gigantin europian të prodhimit Airbus. Në fabrikën e Hamburgut janë përgjegjës mira punëtor për prodhimin, si dhe çdo shërbim tjetër të avionëve që fluturimet tona të jenë të sigurta. Në 11 korrik, Airbus në Hamburg hapi dyert për të pritur mysafirë të medias nga shtetet të ndryshme të botës. Duke ofruar një bashkim unik në prapaskenat e prodhimit të avionëve më të fundit. Në këtë fabrik prodhohet më shumë se gjysma e pjesëve të Airbus A320, A330 dhe A350, duke e bërë qytetin gjerman me industrinë e aviacionit më të zhvilluar në botë. Që nga viti 2004, Wizz Air ka besuar Airbus dhe linja ajrore operon me mbi 200 avion ultramodern. 60% e tyre janë modele Neo, me motor të gjeneratës së re që reduktojnë konsumin e karburantit dhe zvoglojnë emetimet. Ky 20 vjetor feston një moment të veçantë. Linja ajrore mirëpriti avionin e saj Airbus A321 Neo me një dizajn unik. Përfaqësues të Wizz Air morën në dorëzim avionin e fabrikës së Airbus gjatë një ceremonie në një moment simbolik ato të 20 vjetorit të themelimit të linjës ajrore me tarifa të ulta. Modeli më i ri i avionëve i prodhuar nga Airbus është dorëzuar flotës së kompanisë ajrore Wizz Air. Avioni i ri është gati për të kryer fluturimin e parë nga Hamburgu drejt Budapestit. Avioni i ri është dizajnuar nga Eva Kereni, fituesja e konkursit të dizajnit që Wizz Air organizoi vitin e kaluar. U frymëzova nga logoja e Wizz Air, e cila e paraqet avionin si vena e gjethave, prandaj mbajta motivin kryesor të gjethës. Mendova për linja elegante të imta, me gjethe e gjithnjë në rritje dhe paleta e ngjyrave të nënshkrimit të Wizz Air, roz dhe blu, që bashkohen. Imagjinova një motiv delikat dhe elegant, me gjethe dhe fije që thuren rreth trupit të avionit, që pasqyron stilin më të dashur për mua. Atë bashkohor, Art Nouveau, jam shumë e lumtur që jam sot këtu, dhe shumë e kënaqur për atë që kam krijuar. Wizz Air që mbushi 20 vjeç e nisi fluturimin e parë në 19 maj të vitit 2004 nga Katowice e Polonisë drejt Londrës. Owain Jones, shefi i çështjeve korporative të Wizz Air, tregon ambicet e së ardhmes për linja ajrore që u mundëson udhëtarëve të fluturojnë lirë. Suksesi i Wizz Air është mbështetur nga strategjia e jashtëzakonshme e flotës, që nga dita e parë kemi operuar me avion të avancuar të familjes Airbus A320. Bashkëpunimi me Airbus A321 Neo filloi në vitin 2019 dhe ka nxitur rritjen e Wizz Air, duke bërë atë linjën ajrore me rritjen më të shpejtë në Europë. Jemi të kënaqur të vazhdojmë partneritetin ton të frytshëm me Airbus, që na mundson të arrijmë qëllimin e 500 avionëve në flotën tonë deri në vitin 2030. Çelësi i zhvillimit afatgjat të Wizz Air është rinovimi i flotës së Airbus A321, duke shtuar të ardhmen me të tjerë. It's symbolic of the collaboration of the aviation industry. Jemi jashtëzakonisht të emocionuar të mirëpresim këtë simbol unik të historisë sonë 20 vjeçare dhe arritjeve të qëndrueshmërisë në flotën tonë. Përveç rinovimit të vazhdueshëm të teknologjisë sonë, ne po zbatojmë nisma të shumta që rrisin efikasitetin operativ dhe po investojmë shumë në qëndrueshmërinë e karburantit në aviacion. Investimi ynë i fundit prej 5 milion poundësh është pjesë e strategjisë sona fatmesme për të reduktuar më tej emetimet e CO2-shit. Prej 4 vitesh, Wizz Air ka bazën e saj në aeroportin e Tiranës. 13 avion Airbus 320 do të jenë të stacionuar gjatë kësaj vere në Rinas.